Në drejtim të përmirësimeve në procesin e zbatimit të prokurimeve publike, komuna dhe ndërmarrjet publike duhet të përpilojnë dhe të zbatojnë akt intern për zbatimin e procedurave për prokurime publike, me të cilin do të përcaktohet mënyra veprimit në secilën fazë të prokurimeve publike, si dhe mënyra veprimit në rastet e denoncimit për korrupsion në prokurimet publike. Ekzistimi një politike interne për prokurime publike paraqet një detyrim që buron nga sistemi për integritet, vendosjen e të cilit e inicion Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit. Në përputhje me ligjin, secila komunë dhe ndërmarrje publike duhet të ketë persona të trajnuar për prokurime publike dhe është e nevojshme që në vazhdimsi të zhvillohen kapacitetet e punonjësve të cilët janë të përfshirë në procesin e prokurimeve publike. Komuna duhet të përmirësojnë procesin e planifikimit të prokurimeve publike. Më tej, në dokumentacionet e tenderit dhe në specifikacionet teknike që përdoren, ajo nuk duhet të kufizoj konkurencën, por të bëj përpjekje që ta stimuloj atë me qëllim që të fitojë një numër sa më i madh ofertash. Është e nevojshme që komunat në mënyrë konsekuente të i përmbushin edhe detyrimet sipas ligjit për prokurimet publike, që parashojnë shpalljen e njoftimeve për kontratat e nënshuara dhe për kontratat e realizuara. Në web faqet duhet të publikohen të gjitha informacionet që janë të rëndësishme lidhur me prokurimet publike. Për ndërmarrjet publike që ende nuk kanë krijuar web faqet e tyre, detyrimin për publikimin e informacioneve të tilla relevante duhet ta përmbushin veçëverisit lokale si themelues të atyre subjekteve. Për rekomandimet e prezantuara më sipër dhe për rekomandime tjera në drejtim të kapërcimit të rreziqeve për korrupsion në prokurimet publike, lexoni në raportet e publikuar në web faqen e Qendrës për Komunikime Qytetare www.ccc.org.mk. Një rrjet prej 9 organizatash jo qeveritare i udhëhequr nga Qendra për Komunikime Qytetare ka bërë vlerësimin e rreziqeve për korrupsion në prokurimet publike në 8 komuna të shtetit: Manastir, Kërçov, Kumanov, Negotin, Strumic, Tetov, Çajër dhe Shtip. Cilat janë problemet kryesore dhe në çfarë mënyre të kapërcejnë ato? Për këtë mund të lexoni në raportet që janë përgatitur në kuadër të projektit Mbrojtja nga korrupsioni, që zbatohet me përkrahje financiare të ambasadës së Mbretërisë së Hollandës në Shkup.